Ata që ikën dhe që braktisën detyrën dhe shkelën me këmbë të drejtën e atyre që votuan për t'i përfaqësuar, nuk kanë për t'u kthyer këtu përmes një rruge ekstraligjore dhe përmes asnjë lloj dialogu që çon në një pazar të kësaj natyre. Kjo nuk ka për ndonjë. E para. E dyta, zgjedhjet parakoshme. Se tani na ka mbetur fallxhorja pa rrog, nuk ka. Vazhdoi edhe i fall, edhe në atë territor atje, në atë zonë atje ku ka nevojë për shumë shpresë, falli paguhet, edhe të shkojnë, paguajnë filxhan për filxhan. Edhe mbajnë në këmbë frymën e revolucionit filxhan. Po këtu jo. Këtu jo. Ne nuk e kemi marrë mandatin për ta negociuar për para sa të vinë zgjedhjet e vitit 2021. Dhe ka s'ka zgjedhjet parakoshme, këtë gjë kur nuk mund ta përcaktoj shantazhi, kërcënimi dhe asnjë lloj negocimi. Zero. Kjo është pjesë e mënyrës se si ndërtohen strategjitë e brendshme, por kjo është thjesht dhe vetëm vullnet i një anshëm i Partisë Socialiste të Shqipërisë në rast se do të gjykojmë ne, po jo për shkak tyre. Jo për shkak tyre. I kemi mundur edhe juve bashkëmata. Ju kemi mundur, do t'ju mundim prapë, lidheni më mirë, do t'ju mundim më thellë, kështu që bëni mirë që të ndajni një orë më parë nga ata, jo thjesht kush është brenda, kush është jashtë, por t'i jepni Shqipërisë një mundësi tjetër që të ketë një zgjedhje tjetër, se ato dy siglat ne do t'i çojmë për skaf. Kaq për këtë.